Ky është një atentat me kosto të lartë. Pra se mjetet që janë përdorur, autorët kanë dashur të bëjnë autorët nuk vetëm kanë terror, dashur po jo të shkaktojnë dëmin në njerëz. Autorët kanë dhënë, për mua kanë përcjell, po kanë përcjell një mesazh, dhe një mesazh të fortë. Zakonisht mesazhet në media i marrin. O na vjen në telefonat, o të vjen nga një mesazh, o të vjen dikush të takon, o të vjen dikush kërcënon verbalisht, po, ë? O të takojnë familjar të tu, po, ë? Dhe pastaj në fund vin predhat. Mbas predhave, ky është kërcënimi i fundit. Shplumbi.